është qëtër në kompani që për kujdeset gjdo javë të ofroj dhurata të bukura e modeste, po që të jashtë zakonshme se në arrisim interaktivitetin tonë me publikun, me spektatorin që e kemi këtu në salë. Andaj, pa humbur kohë, Mirje, përzije, përzije që shë përzijin gjithë. A që për... Masë se kena lorën këtu, pe përzivet. Po, cili numër është? Numër 91. Numër 91. Mirë se erdhe. Mbaje mikrofonin zemër. Po? Qenke shumë e bukur, po duke shumë bukur. Edhe... E, ona në që jo, ona. Jam shumë asilore. Emrin? Jam mikrofonin. Albiona Prunaj. Prunaj? O, më jam e karakteristikë se kisha dëgju. Prunaj? A me Prunaj një marë ju kështu? A nuk e di, ja? Se di. A keni Prunaj, bile? Pa, kemi diçka. Ofroj mikrofonin zemër. Mirë, ofro, zgjidhën i zarf, hajtë të shohim qëfar fati kështu. A do në mi hapë veta, po e hapi unë, ma mirë letë jetë befasi për ty, në të. Dhe që gjimë a shaj. Kohë e dimrit minu se, a je me madhja, me vogla, mesmja në familja, po si je? Me vogla. Sugarita. Sugarita, nana. E kohëja e sugaritë nana, e kohëja e... Qëfar makine keni në shtëpi? Passat CC. Pa, mirë shumë. Këtu keni një voucher për antifriz për makinën tuaj nga Petrol Company. Me gjithë zarfë, ja siguran, babës që mësë më ngri makina dhe nëse të qënë shkollë, e ndezë më shpejt. A do në me përshëndet i kona që shtu pa fjallia? A fletë një sen? Rallë. A po, rallë, a? Pa rallë, për malë, thuna diçka, bile, ose përshëndet e dikon, ose nëse jo? E përshëndes familjen të amë. Edhe me e përshëndesim. Okej. Falimderit. Shkoj me një numër tjetër. Hajt, kalem. Jaran, pas këna thokë, po getë. 28. Numër 28. Numër 28. Hajde! Hajde qëno! He, të në... Këmë këtu, merë mikrofonin në të regoja, emrin, bëjemrin, në numërin e të njëftimit, numërin e pasaportës, sa metra... Nëse të vetë për e më të nonës me s'ja kalëzë, për i gjithërë. Shumë bukur po dukur, sa përse? Vici të mikrofonit të koja. Ej, veshur, bukur, jam, aje mikrofoni, kur thushë... Falim derit. Emrin? Albin Haradinaj. Albin Haradinaj. Mirë, Albin. Zidhe një zarfe, pas ta i flasim. Ta shuim që apo të cilon. Vecë që ta dishtë që në i femër nuk cilon aty. E këm. E këm. E ki, a? E këm. Ku e ki, ku a? Ajo nuk e din, a vëdem. Kjo e këm, po ajo nuk e din. A e din ajo, është e sigur të e. Po që se din. A po, a? Mirë, të regom makinë në shpekini, a po? Po që së këm. Krejt me po qështë. Ani po qështë së këm. So i kini atëherë po qështë së këm? Një. A njo? Një. Njo, mirë shumë. Gold pass, kotër e rekodë. Bravo. A po jepë në herë? E vëzit në herë? Ha? Gjdo ditë. A gjdo ditë? Me leje a pa leje? Pa leje. Pa leje. Mas. Qa po thëtë babi? Kërë po më zemë, po më rejë, ka. Atëre, Petrol Company ta ka kriju një mundësi që pak me izbut raportet me to me i thonë, shiqo, në të ardhme, se ti pak vëzit, që aty në për rreth. Mahal, vesh me kujdesi po e shkel në kanë, dhe pak e mërë lejën të në, s'ki problem. Që mustecet pas kanë fillu me dole, a i si dolin mustecet, leja mas mustecet dhe minjere. 10 litra derivatet nga Petrol Company. Dhe, që? Një mundësi ma shumë, me përshëndet i kanë kështu, përveç femrës, o dhe femrën në qështu. E përshëndes femrën. Brasha. Mamin. Mamin, bobin. Edhe vlonë. Edhe gjitha ata që ty dëduan. Mirë shumë. A e rinë bilikë që në. Mirë shumë.
Atër ti të urojmë shëndet, e suksese në jetë, edhe e cimtotje. Falinderit, ha? Ajde. Unë pesili këto, malet pesili këto, se aty. Ma e dorë një venë, si latë. Bukur shumë, ajde. Do shtë mësim tavolinën. Numëri 22. Numëri 22. Numëri 22. 22. Dashtu, e, hajde. Mirë mama, si e? Mirë mama, përshëndetje, krejt. Ana, qatë numër? Ku? 22. Emrin, bjemrin? Dardan Buliqi. Numërin e, Dardan? Dardan Buliqi. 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 A, Buliqi. Ju vishme lëlu, jo si kjoj Buliqi, kërdojnë në... Mirë, e kujlat që atë lënë tjetër? Kjo është Buliqi me i të kuqe, të dhej. A me i të kuqe? Të dhej. Mirë, Dardan. Sa e mërët bukur kimo, Dardan. Nuk dojna me të vetë ma herët. Asaj nga të regoj ma zidhe një zarë, cilin duash. Që ato që e prejka une, hajtë isha Allah e kom prejkë për të mirë. Ta shojmë që a kom prejkë. Ta shojmë që a kom prejkë. He. Vesh mu se vetë aki femën. Ja, ja, se vetë. E, hish nuk dojna me të vetë publikisht aki themër. Okej. Ani aki a i s'ki? Jo. A halja se ke boan? Jo. Ka u bu? Po pritëm. A, në pritje i janë? Po. Ti nëse pretë, kushe di që a kalon aty? Po da? Te këshyrëm. Si do që tjetë? Te në kismet. A, te në kismet! E, shumë mirë, Dardan thojnë, qka është kismet, nuk del që e pretë, edhe ti e ke pas kismet. Dikuj tjetër se një darkë për dy veta në Be Happy Restaurant të petrol, në kuadrët petrol kompani. Për dy veta mund është me marrë kandush, me shku aty dhe... Në kuf, kismet që këmë me themën, më shku, gjepte, shpia dhe u kryt. E gjonë për qatë darkë, e gjonë. Ajna shta për një darkë, e gjonë një shoqe, nuk do të me pas... Me pas femër, ajo femër është fizikisht. Po në dhe në shok, luni që se go, ma se se go, shkënë. Atëherë, shumë sukses, atër me përshëndet i kanë. Fëmë dhe shumë, du me përshëndet fillemisht familjen, gjëstofin, gjëstofin këtë. Edhe, a do në më në kalëzu, kush është profesori, profesorisha me Amira, ku zënë, me do, me thonë që kë. A bënë dhe? Po, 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 me lejen ta me po. A bënë dhe, bënë dhe, bënë si e. Fillemisht kujdestori unë, në gjatë së pjoni. Edhe? Edhe Ganija s'ku zëmë në fonë. Edhe profesori Gani. Atër orime. Falimderit shumë. Orime. Falimderit edhe t'ju me shumë duartë rokitje. Shtemë tutje. Hajde mo. 61. 61? Numëri 61. Numëri 61? Nama, minë se erë, bukër këllin baje, në ashtu i emrin. Besart Haradinaj. Besart Haradinaj, pa jo kërit Haradinajt ku kjo ardha? Vesh vushtëris, anima hall. Besart, zidhe një iza, edhe... Largo pe kalemi që aty, se vesh, aj vesh kur ti mshel qytë ta merë. Ha? Besart, besart, besart. Kështu, apo jep edhe ti si aj tjetëri ti nza makines, jo? Ja, më qëfarë, si grohëm, ma. A, nuk i grohë, ha? Po. Dhe që i jepë, kështu? Jo, e një mëjë, ka njerë kërës dhe lezë. A, një mëjë, kërës dhe lezë. Mirë shumë, a ki dëshirë me i grohë, pak me i kalzuë, kështu femrave, që qëfarë bukuroshe, po kalonë, këtu me... Qëfarë makinë e keni në shtëpi? Pick-up. Pick-up! Pa shumë mirë! Hedi? Pick-upën me Toto se se ka bon, hajte! Toto se se ka bon! E mirë shumë. Ma lirë të qëtëm. Sepse, o, sa mirë. Ju keni fituar. Se sigurisht me pick-upin, ju edhe bëni punë për shtëpi, edhe ju keni fituar. Në momentin që keni dalë këtu, prej Petrol Companies, të buzëqeshim bashkë gjithmonë. Amo, 20 euro derivatë. Wow! Këndërë. Da e pick-upi një orë të 20 euro. Apo do me përshëndet pick-upin bile, si pja qënë këto, apo i ke përshëndet, e ke kryve për si vjetë. Po, mëre. Me një anora. Apo? Falinderit. E tërheqim numërën e fundit. Rep. Kur t'ja qëllon? 37. 37. Qare që qëllon? 37.
Hajde. Hajde. Hajde, supera. Po shumë. Përshëndetje, unë jam Enes Bregaj. Enes Bregaj. Enes Bregaj. Enes, Enes Bregaj. Mirë, Enes. Tash më thonë zgjidhën një zarf që kjo met. Po, çumë. E tash çu kjo na foka jote? Oj na foka jeme. Oj na foka jeme. Oj dashni ja jeme, ai je xhan. Je xhan. Ai je xhan. Ai ti zonor xhan. Ja, maj, maj mikrofonin. Tu. Eh, se kemi pasë zërë të fiti edhe këmë në këmë në këmë në këmë në këmë në këmë Normal. Edhe mirë, Bila. Pa, me këtë bukur arqysh, mësë me konë gjallë. Edhe mirë. Edhe... Më mirë. Komën e pas kësë të temën, vëllë qenë. A e se të parë është kësë? Kalemi. Kërë të kërti ba vjetë e minja, kësë në hezë kësajtë, na komë. Petol Kompani ka dhuru një voucher me ujtë të gjamave për këtë periud, kështu, besoj që ja bëndorat babit, a? Apo dhe ti, si ata kështu t'inza ka pak? Ka i herë. A? A ja lanë makinën, Bilim? Po. Kur t'ja lanë, shloja dhe gjamat edhe thuj që që shti këmbo, thuj që të paret në... E po mirë, urime, ty suksesin e jetë, shëndet të mirë, juve dhe familje, sa dorëmi përshëndet i kanë? Përshëndes familjen. Edhe? A jo që e gjamë? Ajo që e ke... Edhe dashni. Ato hale. Ha? Ato hale se kam. A hale se kia, ha? Mjësër. E kia dhuratën prej Petrol Company. Falimderi të ty. Me shumë duan të rëkitje. Kemi baruar. Këtë lojnë shpërblyse të realizuar nga Petrol Company. Mos haroni mund të furnizoni me derivate, me ushqime, me plot të gjëra. Atje... është edhe një farë slogani shumë i bukur që thetë Kojshis mirë, jashe hajrin krejt mahala, Petrol Company. Si parim, zemrën du me qel Mu ke bo pikë zëmër Qysh të synin më kefen zbahet nami Që ne dy jem të shuru zbahet nami Vesh një her me dan me bu zbahet nami Që ne dy jem të shuru zbahet nami Vesh një her me dan me mu Se mi more andrat moj A ku fafta jo goj Lojnat mira ja ke njës Po jatin rënin dërshkis Shumë gjelos jam bo në ty Unë s'kam faj, faj këti Her më vjen, her nuk vjen Nuk ka kur që në fjer pjen Zbahet e nami, zbahet nami Që ne dy jem të shuru Zbahet nami, zbahet nami Vesh një her me dan me mu Zbahet e nami, zbahet nami Që ne dy jem të shuru Zbahet nami, zbahet nami Vesh një her me dan me mu
باهت نامی زشت هر مدانم و زباهت نامی زباهت نامی چه ندویم در شروع زباهت نامی زباهت نامی زشت هر مدانم و Bajmë do atë rokitjet! Tu e ka festa e pavarësis! Ishte kjo e tëra! Leni mirë, e ndroni bukur gjoni në pasë! Natën e mirë, miru pasë një alës jetër! Natën e mirë! Okej. Okay.